shpirti atit, shpirti shëjt. Qof lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, në vazhdim po lusim ruzaren kushtuar shpirtit të shejt. Edhe në këtë lutje ja paraqesim Zotit të gjitha njetet e juaja. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Eja o Shpirt Shenjt, dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Ndize në ta zjarin e dashurisë sate. Dërgoje shpirtin tënd o Zot, dhe çdo gjë do të krijohet. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Të lutemi. O Zot, ti që i ke mësuar zemrat e besimtarve të tu, përmes dritës së shpirtit tënd, bëj që i njëjti shpirt të na jap shijen e dashurinë për të mirën, dhe të na mbush gjithmonë me ngushëllimet e tij hyjnore, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Besoj në hyin, Atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e tij, një të vetmin Zotin ton, i cili u zu për virtyt të Shpirtit Shenjt, u lind prej Virgjërës Mari, pësoi mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqe u varros, zbriti në ferr, të tretën ditë u ngjall së vdekuri, u ngjit në qiell, rri në të djathtë të hyjit, Atit të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët të vdekurit. Besoj në Shpirtin Shenjt, kishën e shenjtë katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shejtroft e emrët, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Trini e Shenjt, Atë, Bir dhe Shpirti Shenjt, u shenjtroft e emrët, ardh mbretëria jote. U bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Misteri i parë, qëllimi i Atit të amshuar për të shpërblyer botën duke dërguar birin e tij të vetëm. Nga froni i hyjit një zë thirri. Cilin duhet të dërgoj unë? Kush do të shkoj për të shpëtuar botën? Dhe për t'ia sjell mbretërinë time? Në mungesë të çdo përgjigje Jezusi, fjala e mshuar thot: Ja ku jam, më dërgo mua atë. O Zot, për mëritat e këtij misteri, më bëj një instrument shpëtimi dhe ripërtritje për botën. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shejtroft emrët, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shetja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Eja o Shpirti Shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti Shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti Shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti Shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës.
Eja o Shpirti Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini te jetë e shenjtë, atë bir e Shpirti Shenjtë, po ta ofroj fjalën e bërë njeri, Zotin ton Jezu Krishtin, trupin e tij të mbuluar me plag dhe gjak, agoninë e tij në kopshtin e ullinjve, fshikullimin e tij, kurorzimin e tij me ferra, braktisjen, dënimin e tij, kryqëzimin e tij dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e kishës sate të shenjtë, dhe gjakun e të gjithë martirëve për të më shpërblem të mëkateve të mia dhe të botës mbar. Amen. O Trini e Shenjtë, atë Bir dhe Shpirti Shenjtë, u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote. U bë vullnesa jote si në qiell, ashtu në tokë. Misteri i dytë. Një virgjëreshe re është zgjedhur për të qenë bija e hyjit tat, nëna e hyjit Bir dhe nusja e Shpirtit Shenjtë. Zoti dërgoi një engjëll tek një virgjëresh që quhej Mari në fshatin e Nazaretit të Galiles, për t'i shpallur lindjen e birit të tij të vetëm. Me përshëndetjen e engjëllit, Shpirti i Shenjtë zbriti mbi të, dhe ajo ngjizi për virtyt të Shpirtit Shenjtë. Ajo lindi atë që do të jetë shpëtimtar i botës. O Zot, për meritat e këtij misteri, ma jep hirin që të jem i pastër dhe i përvuajtur, me qëllim që me përvojtrin t'ja këpus kokën Satanit dhe me pastërtin shpirti im të jetë tabernakulli yt. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Eja o Shpirti i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti i Shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o Shpirti i Shenjtë,
Eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdiatit e Birit e Shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini te jetë e shenjtë, atë Bir e Shpirti shenjtë, po ta ofroj fjalën e bërë njeri, Zotin ton Jezu Krishtin, trupin e tij të mbuluar me plag dhe gjak, agoninë e tij në kopshtin e ullinjve, fshikullimin e tij, kurorzimin e tij me ferra, braktisjen, dënimin e tij, kryqëzimin e tij dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e kishës sate të shenjtë, dhe gjakun e të gjithë martirëve për të më shpërblim të mëkateve të mia dhe të botës mbar. Amen. Misteri i tretë. Koha erdhi, Zoti i zbuloi botës Birin e tij, së pari në pagëzimin e tij në Jordan, duke thënë: Ky është Biri im i dashur, të cilin e kam për zemër. Me shndërimin e tij në malin Tabor, këtyre fjalëve ai u ashtoi këto fjalë. Atë dëgjojeni. O Zot, për meritat e këtij misteri, ma jep hirin që të jem ai që ti dëshiron që unë të jem, që të jem ashtu si me ke krijuar me qëllim, që të bëj atë për çka ti më ke krijuar. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shejtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shetja Mari nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdiatit e Birit e Shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini te jetë e shenjtë, atë Bir e Shpirti shenjtë, po ta ofroj fjalën e bërë njeri, Zotin ton Jezu Krishtin, trupin e tij të mbuluar me plag dhe gjak, agoninë e tij në kopshtin e ullinjve, fshikullimin e tij, kurorzimin e tij me ferra, braktisjen, dënimin e tij, kryqëzimin e tij dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e kishës sate të shenjtë, dhe gjakun e të gjithë martirëve për të më shpërblim të mëkateve të mia dhe të botës mbar. Amen. Misteri i katërt.
Jezusi shpall mbretërinë e hyjit në tokë. Në kohën e duhur, pasi ka agjëruar dhe është tunduar nga djalli në shkretëtir, Jezusi u kthye në qytet për të shpallur mbretërinë e hyjit. Kthehuni, sepse mbretëria e hyjit është afër. Ai shkonte, bënte mirë dhe ftonte mëkatarët që të ktheheshin tek Zoti. O Zot, për meritat e këtij misteri, ma jep hirin që ta shpall mbretërinë tënde në tokë me fjalë dhe vepra, që mbretëria jote të arrijë shpejt në të gjitha skajet e tokës. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroft emri yt, art mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti i shenjtë, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarëve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini te jetë e shenjtë, Atë Bir e Shpirtit Shenjtë, po të afroj fjalën e bërë njeri, Zotin ton Jezu Krishtin, trupin e tij të mbuluar me plag dhe gjak, agoninë e tij në kopshtin e ullinjve, fshikullimin e tij, kurorëzimin e tij me ferra, braktisjen, dënimin e tij, kryqëzimin e tij dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e kishës sate të shenjtë, dhe gjakun e të gjithë martirëve për të më shpërblim të mëkateve të mia dhe të botës mbar. Amen. Misteri i 5. Triumfi i kryqit. Ashtu si njeriu mposh në saje të pemës, po ashtu njeriu do të shpërblehet në saje të pemës, me qëllim që druri i rënjes së njeriut të bëhet druri i ringjalljes së tij. Ai erdhi tek të vetët dhe vetët nuk e pranuan. Ata e zvarritën në malin që quhet Golgota, ku e gozhduan në kryq. Mbi këtë kryq, Krishti e shpalli triumfin e tij, duke thënë: gjithçka u krye. O Zot, për meritat e këtij misteri, dënjo ta forcosh mbrojtjen e fesë së bijeve të tu të vegjël mbi tokë. U bashkofshi në kishën tënde të shenjtë, që ta mposhtin dragojin e kuq, dhe të dëftohet mbretëria jote e lavdis. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shejtrofte emri yt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen.
Të falemi Mari, hir plotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shetja Mari nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Eja o shpirti shenjt, eja në zemrën time dhe mbushi zemrat e besimtarve të tu. Dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjt, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Trini te jetë e shenjt, atë Bir e Shpirtit Shenjt, po ta ofroj fjalën e bërë njeri, Zotin ton Jezu Krishtin, trupin e ti të mbuluar me plag dhe gjak, agonin e ti në kopshtin e ullinve, fshikullimin e ti, kurorzimin e ti me fera, braktisjen, dënimin e ti, kryqëzimin e ti dhe vdekjen, si dhe të gjitha vuajtjet e kishës sate të shenjt, dhe gjakun e të gjithë martirëve, për të më shpërblem të mëkateve të mia dhe të botës mbar. Amen. Të falemi mbretresh, nëna e mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jon. Të falemi, ty të thrasim ne të shkretët, bitë e Evës që po fshajnë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, dhe pra pajtorja jon, ata sy të mëshirshëm të tu, silli prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kallzo, o e dhimbshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgja Mari. Amen. Tani të dashur dëgjues, po lusim litanit e Shpirtit Shenjt. O Zot, ki mëshirë për ne. O Zot, ki mëshirë për ne. Jezu Krisht, ki mëshirë për ne. Jezu Krisht, ki mëshirë për ne. O Zot, ki mëshirë për ne. O Zot, ki mëshirë për ne. Hyj atë i gjithpushtetshëm. Ki mëshirë për ne. Jezus, bir i amshuar i atit, shëlbuesi botës. Na shpëtoni. Shpirti i atit dhe i birit, jeta e amshuar. Na shenjtëroni. Trini e shenjt. Na dëgjoni. Shpirt shenjt që rrjedh nga ati dhe biri. Hyr në zemrat tona. Premtimi i hyjit atë. Ki mëshirë për ne. Rrezja e dritës së qiellit, autori i të gjitha të mirave. Ki mëshirë për ne. Burimi i ujit qiellor. Ki mëshirë për ne. Zjarr konsumues. Ki mëshirë për ne. Bamirësi i zellshëm. Ki mëshirë për ne. Vajosje shpirtërore. Ki mëshirë për ne. Shpirt i dashurisë dhe i së vërtetës. Ki mëshirë për ne. Shpirt i urtisë dhe kuptimit. Ki mëshirë për ne. Shpirt i këshillës dhe i forcës. Ki mëshirë për ne.
shpirt i dijes dhe i përshpirtrisë, ki mëshirë për ne, shpirt i druajtjes së hyjit, ki mëshirë për ne, shpirt i hirit dhe i lutjes, ki mëshirë për ne, shpirt i paqes dhe i butësisë, ki mëshirë për ne, shpirt i thjeshtësisë dhe i pafajësisë, ki mëshirë për ne, shpirt shenjtë ngushëllues, ki mëshirë për ne, shpirt shenjtë shenjtrues, ki mëshirë për ne, dhurat e hyjit të tejet lartë, ki mëshirë për ne, shpirt që mbush gjithë universin, ki mëshirë për ne, shpirt i birësimit të fëmijëve të hyjit, ki mëshirë për ne, shpirt shenjtë, na frymëzo urrejtjen ndaj mëkatit, shpirt shenjtë, eja e ripërtrije faqen e tokës, shpirt shenjtë, përhape dritën në shpirtrat tanë, shpirt shenjtë, gdhen dhe ligjin tënë në zemrat tona, shpirt shenjtë, na ndez me zjarrin e dashurisate, shpirt shenjtë, na mëso të lutemi mirë, shpirt shenjtë, na ndriço ne me frymëzime qiellore, shpirt shenjtë, na frymëzo ne me praktikën e së mirës, shpirt shenjtë, na jep meritën e të gjitha virtyteve, shpirt shenjtë, bëj që ne të këmbgulim në drejtësi, shpirt shenjtë, je shpërblimi ynë i përjetshëm. o qenjë i hyjit që i shlyen mëkatet e botës, Na e dërgo shpirtin tënd të shenjtë, o qenjë i hyjit që i shlyen mëkatet e botës, zbraz në zemrat tona dhuratat e shpirtit shenjtë, o qenjë i hyjit që i shlyen mëkatet e botës, na jep shpirtin e urtësisë dhe të pastërtisë, eja o shpirt shenjtë mbushi zemrat e besimtarve të tu, dhe ndez në ta zjarrin e dashurisate. të lutemi. O hyj pambarimisht i mëshirshëm, lejo që shpirti yt hyjnor të na ndriçoj, të na ndezë dhe të na pastroj, që të depërtoj në ne me vesën e tij qiellore, dhe të bëj që të prodhojmë fryte me vepra të mira, nëpër Krishtin Zotin ton, që jeton dhe mbretëron me ty, në bashkim me shpirtin shenjtë hyj, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Akti i kushtimit ndaj shpirtit të shenjtë. Në prani të qiellit dhe të tokës, mbushur me lavdin tënde dhe i gjunjëzuar përpara madhështisë sate hyjnore, po të dorëzohem me shpirt e trup ty, i jam shuari shpirti Zotit. Unë e adhuroj shkëlqimin e pastërtisë sate, tërsinë e palëkundur të drejtësisë tënde dhe fuqinë e dashurisë tënde. Ti je forca dhe drita e shpirtit tim, nga ti unë jetoj, mendoj dhe veproj. Udhëheqi mendimet e mia, bëj që ta dëgjoj gjithmonë zërin tënd dhe ti bindem frymëzimeve të tua të ëmbla. Unë po mbështetem në ty, të dorëzohem dhe të kërkoj që mëshira jote të kujdeset për dobësinë time. I gjunjëzuar të këmbët e Zotit ton Jezu Krishtit të kryqëzuar, duke medituar plagët e tij, plot besim në gjakun e tij të çmuar, duke e adhuruar kraharorin e tij të plagosur dhe zemrën e tij të shporuar, po të përgjërohem shpirt i adhurueshëm, mbështetës i brishtësisë sime, të më largosh nga çdo faj dhe nëse bie të më falësh. Ma jep hirin, o shpirt i shenjtë, shpirt i Atit dhe i Birit, që të them gjithmonë dhe gjithkund, fol o Zot, shërbëtori yt dëgjon. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit shenjtë. Amen. Shpirti Atit, shpirti shenjtë,